Тихо. Все, дура. Ай, ты? Беса. Diçka si të ftoft për mduken. Tu e ka kjo punë. Mos ke menduar se në ultimin tënë të përë në teren do të presin me muzika. Në fshatra të tila në cuk. Të huajt nuk i duan shumë. Ne nuk jem të huajt, lëso. Teja, mos i kemi kushëria. Qire këtë daj qire. Ja, se në qka mund të hasin të. Besa ngusht për të regojnë. Ti e qaj gare. Pisit mirë se po të zbuluan qenë të shatit, nuk të lanë as dëri as erenik. Mos hide, Lusa, do të mendoj edhe për këtë. Ti fli e mos me prit. Mendojnë se do të më zë gjumi, a? Nuk jemi vogë, Lusa. Desa si mbushër mendë, jo. Kujtohet kërë erdhe lajmi për djalin. Unë jam grua. Shumë gjera i kuptoj ndryshe nga ti. Për mua ka qenë më afërt se nëna ime e ndjerë. Pse nuk flet me të? Pse nuk i tregon për të gjitha? Nuk kam guxim. Nuk mund ta shikoj. Të kanë shkelur në këto anë. Shumë kanë marë, e pak kanë marë. Fërë ti po ua merë. Qëfar të lini këti nga të tjerët? Unë jëmë diçka tjetër. Unë po marë pjesën time, atë që me do. Ata nuk do të mendoj në kështu djallë. E ka shpet nuk mund të andoj. Fasule në dje. Ku t'i lë? Shaj ku të dush. Aj. E diti, rakia që mbahet në të shtëpi nuk është vado rakia. E nuk esh ka që të kajte.
mundova. Hiqo këtyre fjallëve. Për të mirë, bra. Të mirë, qëtë. Dalë të hapë fasulën. Ka të njëre kene këto ditë. Paj, nuk mund të ankohem në te. Mbet që shë mbet e shkreta. Të farkohë ka ardhë një tjetër vështirë, do të qëndron të ka gjatë pa burë. Besoj nuk do të mërë për të keqë këto që po e themë. Më mjë të arthe mune, si një mikës të pisë, sa një tjetër. Por, ama po, për deri me tash nuk më ka shkuar mendja për këte. Nuk është mirë që gruaja të mbahet në shtëpi të burit ka gjatë. Mande ku s'ka burra as fëmijë, mund t'ju dalin fjalë. Jemi marrë vesh me të sajtë, Rama, që aja të rritë këtu të me ndihmoj, deri sa më stiqendet në faka. Por, po, as kush nuk merë gudzin të kërkoj gjërë sa ja është këtu. Ram, që të pëlqenë, Rina? Po kujtë nuk i pëlqenë? Nuk po të pisë për të tjeret, po të pisë ty. Po. Pse nuk ma feje këte në fillim, po asilje bisedën vërtavë? A e si të bëzëdoj me ty? Enda është në këtë shtëpi, ban emrin ton, enda nuk e kemi këthyër në qinit të vetë. Qka për ta merë mendja, është koha dhe vendit me kjo është të fjallë. Unë i thashtë të gjitha këto, bat keqë, si miki shtëpisë. A një men me ndonë që kështu duhet të flasë miki shtëpije? Unë ndjej vehtën si janë të ardhët. Gjallit tëmë të ndjerë. Falë koke, më përzure mua që të gabishmë të tjerët. Të të nënturë në bivartë të gjallit. Të në koke nusë në gjallit tëmë. Që së lejo shqibër të bjerë mbi të. Falë koke! Bura. Bura! Zoni! Vini marë së para! Najeni! Ne gabit të nusën e fratit, ata për të cilë që me ndua se ka nërë për të mirën tonë! E ata e shkerin varin e se markut dhe ikën! Pura! Asë të tekut nuk i ndëruan!